nuk është e vërtetë se kanë keq kuptue çështjen e mbulesës? Po shumë çështje mbulesës? Po, mbulesa është farsa prej atë ditë që janë mbuluho. Çështje mbulu? Në farë mjerë ka një shami e ka qitë në kuak. Leviska. Anë shami. Tha janë mbulu. Po i thonë, vëllaj, nuk është mbulesë kjo. Allah subhanahu wa taala ka porosit mbulesa që ti të gjanë, të ta mbloje këtë trupin dhe petë kënqëri para burit tanë, dhe do të mos të tashon burat e ujë. Që ajo mbulesë. Atë petë qëri para burit tanë, mos të tashon burat e ujë. Edhe qëtë një njërë. Ato jo, do të të është mbulesë një shami, qafën vonë thi që të pak veshët, majët e veshëve, pëtullet e veshëve, e qizmet njërë në gjonë, minin baj gjonë, a këptan, dhe mbulesë, a më po, kë mbulesë ma dejin Franca apo Turkia. Nuk është atë që të kalip Allahu në surët Nur dhe në surët Ahzab. Nuk është e mbulesë. Do të kjo mbulesë, mbulesë prej të hujve. A kjo ka keq kuptu pëse se nuk e kupton fjallën Allah, thelbin, qisham, prej ka vinë, si vinë. Qa do thote?